letëfishohem së bashku, lëndën gjushqipe, lësaj katërt me temën emrat konkret dhe abstrakt. Kujtojmë së bashku se cilat janë klasat e fjalëve të ndryshueshme. Ne kemi thënë që klasat e fjalëve të ndryshueshme janë klasa e emrave, mbiemrat, folja, përemrat dhe numrori. Pse kemi thënë që janë fjalë të ndryshueshme? Sepse këto fjalë gjatë përdorimit në fjali ndryshojnë formë. Kujtojmë së bashku çfarë dim për emrin. Emri tregon njerëz, kafshë, sende, vende, dukuri apo gjendje. Kemi mësuar llojin e tij nëse është i përvetshëm apo i përgjithshëm, konkret apo abstrakt, qinin e emrit, numrin, trajtën, rasën apo lakimin. Pra, disa nga kategoritë gramatikore të cilat ne i kemi parë dhe në klasat e mbarshme. Le të fillojmë së bashku. Kam paraqitur një foto dhe disa fjalë të cilat janë emra. Do të provojmë së bashku që të lidhim me shigjet emrat e dhënë në të dyja kolonat me figurën. Kam provuar të lidh disa prej tyre. Disa, jo. Si që shohim, emrat e kolonës së dytë, pra ëndra, frika, lodhja, lumturia, drejtësia, mendimi, gëzimi, fëmijëria, nuk janë lidhur. Pse mendojmë se nuk janë lidhur? Le ta shohim hapas hapi së bashku. Një emër është konkret kur tregon qenie të gjalla, sende të cilat ne mund t'i prekim, t'i shohim, t'i dëgjojmë, gjëra që arrim t'i perceptojmë nëpërmjet shisave tona. Emra të tillë si vend, ndërtesë, aromë, muzikë, dritë e të tjerë. Ndryshe, ne mund t'i paraqesim ata dhe me vizatim. Ndërsa emrat abstrakt tregojnë emocione, ndjenja, sjellje, karakteristika, gjëra që nuk arrin të perceptosh nëpërmjet shisave. Të tillë mund të jenë dhe ditë, vit, muaj, fest e tjerë. Pra, nuk mund t'i paraqesim ato me vizatime. Kujtojmë së bashku shqisat të cilat i kemi mësuar që në klasë të parë në lëndën e diturisë së natyrës. Kam shkruar disa emra. Përpiquni të lidhni shqisën me emrin përkatës. Mund të ndodhë që një nga emrat mund të lidhet më shumë se me një shqisë. Provoni të lidhni ashtu si që kam lidhur disa për i tyre. Situata tjetër. Kam shkruar disa fjalë të cilat i kam paraqitur me shigjetën me ngjyrën blu. Për bridës shkruani emrin abstrakt që përgjigjet secilës prej fjalëve. I dëshpëruar. Emri abstrakt është dëshpërim. I ri. Emri abstrakt është rini. Fëmijë, fëmiri, plak, pleqëri, mik, miqësi, i varfër, varfëri, i gëzuar, mund të gjejmë, sigurisht gëzim, i pasur, pasuri. Me ngjyrë të kuqe kam shkruar disa emra abstrakt.
Zilatianmirësi, frikë, varfëri, gëzim. A mund të gjejmë emrat me kuptim të kundërt? Besoj se keni gjetur. Mirësi, i kundërt i ligësi. Frikë, guxim. Varfëri, pasuri. Gëzim, hidhërim. Çfarë tregojnë emrat e nënvizuar? Mësuesja, shpejtësi, shtëpi, kënga, shkolla, fëmijë, kënaqësi, dashuri. A mund të përcaktojmë nëse janë emra konkret apo abstrakt? Kujtojmë se çfarë thamë në fillim të orës. A mund të paraqesim me vizatim këta emra të gjithë? Si mendoni? Shohim së bashku. Unë i kam vendosur të gjithë emrat e nënvizuar dhe ju do të shihni mësuesja e paraqitur me vizatim. Shpejtësi? Jo. Çfarë emri është shpejtësi? Sigurisht që është emër abstrakt. Shtëpi është i paraqitur me vizatim. Është emër konkret. Në këtë mënyrë do të shohim dhe rastet e tjera. Unë i kam paraqitur emrat konkret me ngjyrën blu dhe emrat abstrakt me ngjyrën e verdhë. Kam listuar disa emra. Se cili për ju është të provojë nëse emri i paraqitur është konkret apo abstrakt. Toka. Konkret. Topi. Konkret. Lodhja. Abstrakt. Tymi. Konkret. Ndershmëria. Abstrakt. Mësuesi. Konkret. Të njëjtë gjë do të bëjmë dhe me emrat e vendosur në kolonën e dytë. Si detyrë shtëpie, se cili për ju është të gjejë tre emra konkret dhe tre emra abstrakt. Ndërtoni fjalimet ta. Paraqitni me vizatim vetëm emrat konkret.